Shpesh hera ulina përdoret për dhimbje koke ose për qetësimin e dhimbjeve kundra inflamacionit, por pak veta e din që ulina është lënë toksike dhe ndonjëherë vdekje prurse. Para disa vitesh ishin 16 vende europiane që e hoqën atë nga tregu duke përfshirë Spanjën, Finlandën dhe Irlandën. Megjithatë në farmacitë tona ky medikament vazhdon të shitet. Vendet e para që e hoqën ulina nga tregu ishin Spanja dhe Finlanda në vitin 2002, ndërsa në vitin 2007 ky medikament doli nga qarkullimi edhe në Irlandë. Pas dëmtimeve të shumta në aparatin gastrointestinal dhe në mërçi që u vure të përdoruesit aulinës, Komisioni Europian rekomandoi heqjen e saj nga tregu. Por edhe para lajmërimit të ardhur nga Komisioni Europian, shumë vende europiane përfshirë këtu, Belgjikën, Danimarkën, Hollandën dhe Suedin, e kishin hequr atë nga tregu. Ky ilaç nuk ka qenë kurrë në farmacitë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pasi ky shtet nuk e ka miratuar asnjëherë këtë medikament.